Bashkia Kolojn ka përfunduar punën për pastrimin e rezervuarit në fshatin Kodras. Ky rezervuar i shërben banorëve të zonës për vaditje. Prej më shumë se 40 vjetësh në këtë vend nuk janë bërë punime rënjësore, duke e kthyer rezervuarin në një grumbullim për ujrat e zeza. Bashkia me fondet dhe punonjësit e saj, duke marrë shkas dhe nga ankesat e vazhdueshme të banorëve, ka bërë të mundur pastrimin total të saj, duke vendosur dhe një ujë lëshues fundor për të bërë grumbullimin e mbetjeve inerte. Në këtë periudhë të vitit, uji marr nga rezervuari ndërtuar i për vaditjen e të mbjellave. Nga ana e punonjësve të bordit të ujit e kulimit, është bërë një pumpë kolosale, pasi kjo rezervuar ishte i të imbushur me inerte, duke sjellë prekosh shqetësim për banorët. Në këtë kohë, niveli i ujit e rezervuar i Kodrasit është i ulët për shkak të vaditjes dhe mungesës së rreshjeve, por për banorët, si shprehen dhe ata vet jashtë kamerës së RTS Korçës, e rëndësishme është që u bën ndërhyrje, pasi në banesat afër rezervuarit shpesh ka shkaktuar përmbytje. Bashkia e Kolonjës nga ana e saj vijon punën për pastrimin e dy ujëmbledhësave të tjerë.